Do të shkojmë në një lidhje me gazetaren ton Flutura Tota, e cila ndodhet në gjykatën kundër krimit dhe korrupsionit, ku pritet sot të zhvillohen disa procese të rëndësishme. Flutura, përshëndetje, cilat janë vendimet më të rëndësishme që pritet të merren në këtë gjykatë sot? Po, përshëndetje, Ida, në fakt lajmi i fundit është ai përket kryebashkiakut të zgjedhur Fredi Beleri të bashkisë Himari, i cili ka bërë dy rekurse në gjykatën e lartë, aty ku kërkon pavlefshmërinë e përgjimeve që janë bërë nga ana e strukturës së posaçme antikorrupsion, por edhe policisë së shtetit për të bërë të mundur më pas arrestimin e tij, ndërkohë që rekursi tjetër është për të kërkuar lirinë në gjykatën e lartë. Ky rekurs, sipas avokatëve, të cilët na kanë njoftuar pak minuta më përpara, është bërë sot në gjykatën e lartë, e cila pritet të hedhë shortin për gjyqtarët të cilët do të shqyrtojnë kërkesën e bërë nga zoti Beleri, kryebashkiaku i zgjedhur i Himarës, për të fituar lirinë, por edhe për të shpallur pavlefshme përgjimet e bëra. Nga ana tjetër, sot në gjykatën kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar pritet që të merret edhe një vendim për njohjen me masën e sigurisë arrestit me burg për avokatin Alban Bengasi, i cili u arrestua ose më sakt u dorëzua, të paktën ky është pretendimi i vet avokatit pranë policisë së shtetit në hyrje të aeroportit të Rinasit. Megjithatë, policia tha se ai është arrestuar. Ky i fundit do të njihet me masën e sigurisë pasi akuzohet për tentativë vrasje për ish gruan e tij, e cila sipas tij e kishte tradhtuar dhe ai kishte porositur Altin Dumanin Dumanin të penduarin e drejtësisë, i cili Nureddin Dumani, i cili ka deklaruar përpara gjyqtarëve të SPAK, por edhe strukturës së posaçme antikorrupsion, se avokati i kishte paguar 120.000 € për të ekzekutuar gruan e tij. Këto janë proceset gjyqësore të rëndësishme që pritet të realizohen, ndërkohë që ne jemi këtu përpara strukturës së posaçme antikorrupsion për të parë se çfarë vendime të tjera do të merren. Po, Ida. Kërkoj janë disa procese të tjera si metamorfoza apo çështja e inceneratorëve, qoftë edhe sterilizimi, çështja e sterilizimit Ministrisë Shëndetësisë. Çfarë thuhet ndërkohë për këto procese? Po, pritet që më 11 shtator, pra ditën e hënë, të ketë edhe një gjyq për sa i përket inceneratorit të Fierit, ndërkohë që nesër pritet çështja Gërdeci, pasi është do të shqyrtohet edhe gjyqi për Fatmir Mediun, ish ministri i Mbrojtjes, i cili është i përfshirë në këtë dosje hetimore që SPAK po e heton në bashkëpunim me gjykatën, ndërkohë që dje ishte për inceneratorin e Elbasanit, aty ku u morë në pyetje sërish ose foli sërish për para trupi gjykues ish ministri mjedisit Lefter Koka, i cili tha se gjithçka lekët për punën që do bëjë në incinerator janë dhënë pasi ai ka ikur nga ministria e mjedisit dhe jo në kohën kur ai ishte, ndërkohë që ngriti pretendime se gjithçka është bërë konform ligjeve dhe konform vendimeve që ka marrë bashkia përkatëse për incineratorin. Çfarë mund të themi për operacionin e sotëm policor anti-kanabës, i cili përfundoi me sukses në zonën e Shkodrës? Në fakt duhet thënë, Eda, se ky operacion, ashtu siç edhe policia e shtetit e raportoi, është një operacion i vështirësisë së lartë, pasi 50 efektiv të forcave RENEA janë dërguar në terren, duhet thënë në një terren shumë të thepisur malor, janë dërguar me helikopter, pasi aty nuk mundet që të shkohet në rrugë toksore. Kanë qenë të angazhuar 50 efektiv të RENEA-s, por edhe 500 efektiv të forcave të ndryshme së shpejtë, jo vetëm të Shkodrës, por edhe të Tiranës dhe të Fierit, të cilët kanë identifikuar, kanë azgjësuar më shumë se 12.000 rrënjë kanabis. Ministri i Brendshëm bëri edhe një reagim lidhur me këtë aksion, ku e përgëzoi policinë e shtetit, por nga ana tjetër ai raportoi edhe për numrin e lëndëve narkotike të kultivuara që janë identifikuar dhe asgjësuar nga policia e shtetit, dhe këto të dhëna flasin se deri më tani janë asgjësuar 289.357 bim narkotike kanabis sativa, janë identifikuar 202 autor, nga të cilët 111 janë arrestuar, 63 janë në kërkim, 29 prej tyre kanë marrë masën e sigurisë. Janë proceduar penalisht sipas ministrit të Brendshëm zotit Auland Balla për shpërdorim detyre dhe moskallëzim krimi 114 persona. Duhet thënë se gjatë gjithë sezonit të verës, nga qershori, korriku dhe gushti, kur është edhe faza e pjekjes, le të themi, të kësaj bime, efektivët e policisë së shtetit në të gjitha qarqet e vendit kanë qenë të angazhuar për të identifikuar dhe
dhe asgjësuar të gjitha parcelat që janë kultivuar me bim narkotike. Madje ministri i Brendshëm që në krye të herës kur bëri edhe prezantimin e tij si ministri i këtij dikasteri, tha se lufta ndaj bimve narkotike do të jetë një luftë pa kompromis. Po edhe. Lutura, faleminderit për gjithë informacionin e përcjell. Uroj vim të mbarë të ditës, se nëse do të kemi të reja do të lidhemi sërish.